Këto janë, kështu më shumë, qëllime dashakeqe, dashakqinje, edhe unë besaj që nuk kas një arsye që në shekullin e niste ne, dialogut përja shtohet si mundësi e zgjithës e problemeve. Mendoj që dialogu është e vetë mja mënyrë dhe e vetë mundësi për të biseduar, por një dialog i cili u dhichet në mënyrë institucionale me transparentës të plotë, me njërës kredibil të aftë, me njërës të cilët nuk do të heqin dorë nga ushtrimi kompetencave që jep kushtetuta në favor të dikuj tjetër, si që kanë do me qeverin në ikje, të cilët pa asnjë të drejtë kushtetu bartin ingerencat e vetat e presidenti, sepse ne kemë kushtetut parlamentare dhe nuk kemë kushtetut presidenciale. Unë një amë i sigur që dialogu është një proces, një proces, mund të jeti gjatë, për cilin Kosova do të jeti përgatitur, është relative a mund të kryet shumë shpejt, por unë besaj që është një dialog që pritet të përfundaj në 20 vitet e pas luftës për t'i hapë rrugë mundësive dhe të bashkëpunimit, sepse teke fundit... të të gjitha shtetit e rajonit një dit do t'jenë në ombrele e bashkimit evropian. Unë jam i sigur që një njohë se, se mardhenjeve ndërkomtare, një juriste e përmosave ndërkomtare, një politikologë po ashtu shumë e zelshme dhe një personalitet i pa diskutushum edhe nga partnerët ndërkomtarë, që të regon për një biografi tjashtë zakonshme të saj, edhe si ligjëru se kolegjeve, universiteteve të ndryshme në Evropë dhe jashtë vendit, nuk të mund të ketë asë një penges që tjetë në kryet të dialogut me Sërbi. Në tërkash me, me taksën, si do të vepro? Uh, unë besoj që taksa më shumë ka qenë një mas populiste, e cila uh, ka vën në garë partnerët e koalicionit të panit për të reguar se kush ka qenë ai që e ka propozuar, kush ka qenë ai që e ka rritur taksen deri sa ka rritur të bëtë 100%. Unë mendoj që do të analizohen të gjitha anët uh, uh, e aplikimit të kësoj takse, të gjitha rezultatet, uh, por uh, besoj që partneriteti dhe të egzistoj, por në të njëjtën ko, dhe të zbatohen edhe masat mos, reciprocitetit, sepse të regjimi i i forësës institucioneve të Kosovës në komënësi që të mos bëhet vetëm për mes aplikimit të taksës, sepse shtetit dhëtë funksionaj kështu në të, në të gjitha nivellet, ndërka që efektet kunder produktive të taksët kanë qenë edhe ato, të cilë atas njerë nuk, nuk janë analizuar kështu me, me profesionalizm dhe me kompetencë, që kanë dikuar në ulljen e inkasimit të doganave, sepse ata që kanë futur mallrat në Kosovë, s'kanë qenë të interesuar më që të paguajnë doganën, sepse në momentin e pagesës të doganën, sigurisht që kanë qenë të detyruar të paguajnë edhe taksen, dhe Kosova ka humbur edhe doganën edhe taksen.